ky nuk punon për lek për oligarkët. Jo moj me, nuk e kam mik fare, vetëm e kam pa programin, kaq. Dhe jartë marsi. Dhe vetëm ky zonjë mirë mund të ndryshojë Shqipërinë, jo të tjerës. Profesor, unë të uroj Unë të falenderoj vërtet shumë. S'është nevoja të dush asgjë gjë fare se Jo, ti mërë ke- thjesht falenderoj për ke fjalët e fol- Ke fol me goditura. vepra. Edhe kënaqësi që të kemi, O, sa Shqipëri, mirë. Shqipëri e ka njerëz si ty. Ti të njoh shumë mirë, ka kam dhe kënaqësi kur të kur të dëgjoj ty në televizor unë për natë me ato që i Vërtet. kap mat me me me, me fjalë tamam zemre. Po për natë s'm- s'm shef dot se nuk Jo, më i- ftojnë. I kap mat, i kap mat, jo për natë. Aha, I kap okay. mat, Po për natë nxjerrë ty ato. Po për se ti s'du ti dalësh ti ato, du dalin vetë ato. Ne pensionistët të dumbirë. Ne shikojmë kush na qanë hallet neve. Faleminderit. Faleminderit shumë. Ore, ne na bëhet qefi që ju interesoj se nesër do vini ju këne. Po patjetër. E kupton, e gëzojmë që, Po, jo si ne. Inshallah ta kaloni më mirë se sa ne, se ne shumë punum, pak morëm. E kupton, shumë punum, pak morëm. A të t'jap një Se nuk është keq, filloi lufta, dhe luftosh dhe shtyrosh vendin. Ama ta ndërtosh, e të shpërblehesh me këtë që u shpërblym ne.